Gjyqtarja Mimoza Margjeka, e cila i konsideroi nul zgjedhjet vendore të 30 qershorit dhe refuzoi të jepte mandatin e kryebashkiakës së Durrësit Valbon Asakos, dyshohet të jetë përfshirë në një aferë korruptive. Me kërkesë të SPAK, gjykata caktoi ndaj Margjekës masën e sigurisë arrest në shtëpi. Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar njoftoi se Margjeka, e cila së fundi ishte caktuar për të ushtruar funksionin e apelin e Korçës, mori rishfet shumën prej 6000 eurosh dhe në këmbim liroi nga qelia të paraburgosurin Orion Bali, ndaj të cilit rëndonte akuza për dhënien e ndihmës për kalim të palishëm të kufirit. Nga hetimet rezultoi se Nejton Bali, që është i vëllai të paraburgosurit Claudio Zhilla dhe avokati Skënder Demira, i dhanë gjyqtarës Margjeka një shumë të majme me qëllim që ajo të zbuste masën e sigurisë për Balin. SPAK thot se nga hetimet rezultoi se paratë e rishfetit ju dorëzuan bashortit të gjyqtarës Arben Cara, dhe më njëherë më pas Margjeka mori vendimin për ndryshimin e masës së sigurisë për të dyshuarin nga arrest me burg në garanci pasurore. Prokuroria posaçme thekson se u përgjuan të gjitha lëvizjet e të dyshuarve, përfshirë edhe të gjyqtarës dhe avokatit Demiri, ndaj të cilëve është caktuar masa e arrestit në shtëpi, edhe pse nuk sqaron se për të cilat arsye ata nuk gjenden prapahegurave, përderisa vepra penale për të cilën dyshohet është shumë e rëndë. Në burg është dërguar burri i gjyqtarës shtetasi Arben Cara, Nejton Bali, vëllai të paraburgosurit që ka paguar paratë, dhe Claudio Zhilla, i cili dyshohet të ketë luajtur rolin e ndërmjetësit. Gjyqtarja Margjeka dhe të dyshuarit e tjerë pritet të dalin para gjykatës për seancën e marrjes në pyetje, ku dhe do të mbajnë qëndrimin e tyre. Margjeka aktualisht ishte duke u nënshtruar procesit të vettingut dhe po jepte llogari për pasurinë, figurën morale dhe aftësitë profesionale. Emri i saj u bë i njohur pas vendimit në lidhje me zgjedhjet e 30 qershorit, të cilat i konsideroi të palishme.